Nga një shpill rëznjëmali gëlqëror dilte një rëke e madhe uji, e cila rrite deri tek buza një shkëmbi, nga ku rrokullisej në fund të një humnere 10 metra më poshtë. Kur binin mbi të rrezet e diellit, uji i shkumzuar merrte një ngjyrë të praruar dhe ngjan te gësheti të një vajze flokë verdh. Banorët e atyre anëve besonin se ajo uj var ishte gësheti Mirushës, i një bareshe që kishte jetuar në atë fshat shumë kohë më parë. Thonë se Mirusha gjithçka e kishte të bukur, edhe shpirtin, edhe mendjen. Por një gjë e kishte mbi gjithë të tjerat, gërshetin e praruar. Nga një këngë që ishte kënduar që moti për të, kanë mbetur vetëm dy vargje, të cilat flasin pikërisht për gërshetin e saj të jashtëzakonshëm. Kjo Mirusha me gërshet nuk ka shoqe det më det. Thonë se kur e shturte gërshetin për të krehur, fijet e praruara preknin tokën. Floka ishte të gjatë dhe aq të bukur kishin vetëm floçkat e lumejve, të liqeneve dhe të deteve, të cilat her pas here dilnin nga ujët me pasyrë e krehër në dorë për të krijuar flokët e tyre të gjelbër. Të shumtë ishin ata djem që ndëronin ti përkëdhelnin dhe ti puthin flokët e Mirushës. Megjithsa jo ende ishte mitur, ata kishin dërguar shkesë për të kërkuar dorën e saj për të fejuar me të. Të gjithë besonin se Baresha flokë verdh do t'i bënte të lumtur, do t'u sillte mbarsi në shtëpi. Megjithatë, Mirusha e bukur, Mirusha me gërshetet e praruar, nuk u bënuse askujt. Kjo nuk ndodhi për fajtë saj apo të djemve që dashuronin. Për shkakun që pengoi Mirushën të nusëroi, do të flitej më poshtë. Përveç prindërve, Baresha flokë verdh kishte një vëlla, disa vjet më të vogël se veten, të cilën e quanin Miri. Vëlla e motër ruanin së bashku kopen e deleve, me të cilën rronte gjithë familja. Gjithkohës, delet kullotnin, Miri uli në një trung ose në një shkëmb, i bien të fyllit, ndërsa Mirusha qëndiste së thurte me shtiza. Në drek, ata shkonin ndë një gurë e cemt, ku freskonin fytyrën, lanin duart, pastaj hanin bukën që kishin me vete. Veç djathit, kosit, andë një ushim tjetër, atyre pëlqente shumë një përzierje që përgatiti duke bashkuar në një shishe pa kos dhe qumësh të sapo miel nga delet. Në ditët kur dielli nxehte shumë, vëlla e motër pinin tamblelor, një pije freskuese që përgatiti duke të razuar në një tas, qumësh të sapo miel me borë të ngrirë, të mbetur nga dimrët e shkuar. Në ato biesh kishte lule shtrydhe, mjedra e qershigla, të cilat ishin shumë të shishme. Miri i Mirusha asje ndjenin kalimin e kohës, asje vrisnin mendje për brengat e jetës. Atyre duke sikur jeta do të vazhdonte pambarimisht, ashtu siç kishte vazhduar deri atëherë, duke kullotur delet në përluginat e pllajet e mbushura me barë të njom me lule mali. Rrjedhën e qetë të jetës së tyre e ndëpreu një ngjarje papritur. Atë ditë vëllai i motër e kishin çuar kopen në një pllaj ku ndodhi një liqen i thellë i kaltër. Ndërsa kopeja e shpërndarën dhe këtej po kulliste barë, Miri ishte ulur në një gurë buzë liqenit dhe po i binte fyllit. Pak më tej, në ndegët e një bredhi, Mirusha thurte me shtiza dhe dëgjonte melodinë që dilni nga fylli të vëllait. Befas, nga thellësitë e liqenit të brofi një dashi zi me brirë të artë me sy që vezullonin. Shumë, të mersisht shumë. Pas u afrua me shpejtësi rufeje, dashi zi goditi në kuriz fylltarin e vogël i cili u rrëzua nga guri dhe ra në liqen. Duke parë të vëllan që përpiu ujë akullt, Mirusha flaku pejnë të shtizat, vrapoi dhe u hodhë në liqen për ta shpëtuar. Me që nuk dinin dot, të dy fundosën në ujë. Ujrat e liqenit i morën me vete në përzgarën që kishin hapur në malin gëlqëror. Kur doli nga shpella trupi motrës për të shpëtuar të vëllan, gërsheti i saj u shtur te buza e shkëmbit, u varë mbi umner duke sajuar një ujvar të praruar, të cilën banorët e tyre e quajtën gërsheti i Mirushës. Më vonë, ndan umnerës, kur okullisej rëkeja që dilte nga shpella e malit, u gjet fylli i tunxht, të cilin e kishte rënë bariu të vogël para se dashi zita godiste. Ai fyll është zhdukur. Kurse gërsheti Mirushës varet përjetësisht nga buza e shkëmbit në trajtën e një ujvari të praruar. Të dashur fëmijë, për ju që jeni pak më të vegjël, dua t'ju tregoj dhe një fjalorth. I praruar, do të thotë, i jep ngjyrën e arit që shkëlqen. Floçk